Të dua shumë. Mua, mua, mua. Gjo që këtu ti, gjo. Të pash dhe një herë me telefon në orar të punës. Edhe një herë, po të të shof ke për të hik vet nga puna. Ndjes. Kërkoj ndjes, shef. Përshëndetje. Sa kushton ai 17 Pro Max-i, lutem? 600 euro. Je sigurt? Po, pa tjetër. Jemi dyqan korrekt ne. Ja ku e ke edhe çmimin këtu, rrini e qetë. Dakor, do ta marr. Urdhëroni dhe lekët, faleminderit. Urdhëroni. Alo? Shef, të kërkoj shumë ndjes që s'ta hapa telefonin, po nga që më the çfarë, s'duhet ta hapësh telefonin në orar të punës dhe vendosa të të respektoj. Sa i mirë që je. Gjo këtu tashi. Atë çmimin 600 euro që ja kam vënë iPhone-it, hiqja se e kam gatruar. Është 1170 se mos gatrohesh dhe e shet 600. Hajde, mirë pafshi.